dorëheqja ose shkarkimi, më mirë të themi të ashpë, se tash më flitë për një shkarkim të ministrit të rendit, është lidhet me fushën të cilin mbulon dhe pikërisht me rendin, një gangren për shoqërinë shqiptare gjatë 2 vjetëve të fundit, një problem real për gjithë shqiptarët, çdo ditë ne dëgjojmë për vrasje, një problem që ne kemi ngritur vijimisht gjatë gjithë periudhës kaluar, gjatë 2 vjetëve të kaluar, dhe veçanërisht së fundi, gjatë kohës që dikasteri ka qenë nën drejtimit e ministrit Koçi. Besoj se kjo ka qenë një nga arsyet që rendi nuk ka arritur, ministria nuk ka arritur të rivendos stabilitetin, të rivendos rendin në Shqipëri, dhe ky është një problem madhor. Është fare e shpjegueshme dhe kuptueshme pse është shkarkuar ky ministër. Nga ana tjetër kuptohet, po ta futesh në kontekstin e problemeve që ka sot midis qeverisë apo Partisë Socialiste, po të shikoni akuzat e ndërsjellta, kuptohet qartë që bëhet fjalë për lëvizje njerëzish, për pika kyçe si drejtor komisariatesh, shef komisariatesh, drejtor drejtorie policisë, apo zëvendës ministra, apo në Përdogana, dhe të gjithë njerëzit kanë të qartë që këtu bëhet fjalë për lëvizje njerëzish me piksionime caktuara ose mos dëshirë për heqje njerëzish për të shërbyer klaneve caktuara.